Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pastroni mëlçin dhe përmirësoni kujtesën, vetëm duke konsumuar një gotë me këtë pije çdo mëngjes. Ekspertët e shëndetit thonë se detoksifikimi i mëlçis është shumë i rëndësishëm për shëndetin e saj dhe për shëndetin e përgjithshëm të trupit. Detoksifikimi i mëlçis heq toksinat e rrezikshme që grumbullohen rreth saj, përmirëson absorbimin e proteinave të tjera. Nëse jeni të prekur nga viruset ose sëmundjet e mëlçis, dieta e pasur ushqimore dhe detoksifikimi është shumë i rëndësishëm. Ja receta natyrale që ka shumë efekte në të dobishme në mëlçinë tuaj. Përbërësit që duhen janë: një grusht me gjethe të mentes, lëng limoni, lëng portokalli, 1 litër ujë filtruar dhe mjalt. Por si ta pregatisni? Vloni ujin së bashku me gjethet e mentes për disa minuta, lejeni të ftohet në temperaturë ambienti dhe më pas shtoni përbërësit e tjerë. Lëngun e krijuar mund ta ruani në frigorifer. Konsumoni një gotë lëng në mëngjes dhe një gotë në darkë. Lëngu i mentes, përveç se detoksifikon mëlçin, do përmirësoj tretjen gjithashtu dhe do mbrojë shëndetin në përgjithësi. Çaji i mentes, rrjedhimisht, renditet në listën e pijeve më të shëndetshme në botë. Ky çaj është shumë i shijshëm dhe as pak i mundueshëm në përgatitje. Vlerat shëndetësore që përcjell lëngu i mentes janë të njëjta me ato të gjetheve. Rrjedhimisht, ky lëng mund të përshkruhet shumë mirë si ideal. Gjethet e mentes janë shumë të mira për tretjen. Nëse vuani nga probleme të tilla, atëherë pini një gotë me lëng menteje dhe tretja do të përmirësohet. Gjethet e mentes janë të pasur me antioksidantë dhe fitoushqyes, që i vinë në ndihmë stomakut dhe përmirësojnë në tretjen. Gjatë dimrit, çaji i mentes është të dehidratues për trupin dhe parandalon njësër problemesh që vinë nga dehidratimi ose ataku në zemër. Gjethet e mentes freskojnë natyralisht gojen dhe janë të rekomandueshme për shumë njerëz që vuajnë nga shëndeti dentar, era e keqe e gojës, zverdhja e dhëmbëve të tjera. Këto gjethe luftojnë bakterien dhe inflamacionin, ndaj rekomandohet kundër infeksioneve dentare. Mentoli te mentja çel rrugën e frymëmarrjes dhe lehtëson atë. Në lëng mund të shtoni gjethe shtese të cilat mund i kafshoni dhe të çliroheni nga kolla dhe sekrecionet. Aroma e fortë, shija dhe antioksidantit të gjethe të mentes e bëjnë këtë pije ideale dhe kundër stresit. Por si të përgatisni këtë çaj? Në 250 ml ujë të valuar, shtoni 5 deri në 6 gjethe të mentes. Pasi të zgjeni, hiqini nga zjarri dhe mbulojeni enën me një kapak për të paktën 10 minuta. Mund ta pini të ngrohtë ose të ftohtë, duke shtuar mjalt sipas dëshirës. Gjethet jeshile janë të mbushur me vitamina C, D dhe E, por edhe kalcium, fosfor dhe sasi të vogla të vitaminave të kompleksit B, të cilat forcojnë sistemin imunitar dhe mbajnë larg inflamacionin. Ekstraktet e mentes përdoren si balsam në lëndime të ndryshme të lëkurës, për arsye të efekteve të menjeshme qetësuese dhe mbirjes që ka kjo bim. Rrjedhimisht, mentja ndihmon kundër dhimbjeve. Një metodë tjetër e përfitimit të vlerave të ekstraktit të mentes është të përdorni në avull për të qetësuar nervat dhe trupin. Avullimi me aromë mente largon të vjellat dhe dhimbjen e kokës. Mentja përmban acid rozmarik, që është antioksidant i fuqishëm. Ai bllokon substancat alergjike në organizëm dhe ju vjen në ndihmë njerëzve të prekur nga alergjitë e lehta, që janë rrjedhimisht rrjedhja e hundëve dhe ata që vuajnë nga astma. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Çaji mentes është një infuzion bimor i bërë nga gjethet e mentes dhe është përdorur në shumë gjendje mjekësore. Është të pirë me qef në të gjithë botën, jo vetëm për shijen e saj freskuese, por edhe përdorimet e saj terapeutike. Shija e mentolit të këtij çaji është shumë të rëndësishme për shumë njerëz, duke u bërë kështu një nga varietetet më të njohura të çajit në botë. Çaji i mentes është një mënyrë e shijshme, qetësuese dhe freskuese për të rritur shëndetin tuaj të përgjithshëm në një mënyrë natyrale, pasi ajo ka aftësinë për të trajtuar dhimbjet e kokës, si nuset të ndezura dhe problemet e stomakut.
Dimon për të përmirësuar tretjen dhe për të zvogëluar dhimbjen dhe inflamacionin. Gjithashtu relakson trupin dhe mendjen, kuron frymën e keqe, dimon në humbjen e peshës dhe forcon sistemin imunitar. Emri shkencor i mentes është Mantea Piperita. Bima e mentes është vendase në Europë dhe përdorur në hudhra, në karamel, çokoladë, shurup, ilaç dhe vajra esencial për aromaterapie. Ndikimi i saj në sistemin e tretjes është i konsiderueshëm dhe element bazi mentolit. Në këtë çaj është ndoshta pjesa më e vlefshme e strukturës së saj organike. Por si përgatitet çaji i mentes? Çaji i mentes është shumë i lehtë për t'u bërë në shtëpi. E gjitha që duhet të bëni është se disa gjethe të mentes t'i fusni në ujë. Shtoni ujë në një tigan dhe sa të arrijë temperaturën, derisa uji të fillojë të vlojë, ama jo të vlojë vrullshëm. Fikeni nxehtësinë dhe shtoni gjethet e mentes në ujë të pishëm. Bajni fletët të zhytura në të për të paktën 10 minuta. Vendoseni tiganin përsëri në nxehtësi dhe lçoni temperaturën deri në vlim. Kulloni ujin dhe kështu do keni një filxhan me çaj të mentes. Ju gjithashtu mund të shtoni sheqer ose mjalt në çajin tuaj për t'i përmirësuar shijen. Çaji i mentes është i njohur për vetitë e tij qetësuese, i sigurt. Por çfarë tjetër ka ky çaj gjerësisht për disponimin e trupit ton në aspektin e përfitimeve? Le të shqyrtojmë disa aplikime të mjekësisë nga çaji i mentes. Sipas manualit të bimëve dhe erëzave, çaji i mentes ndihmon në lehtësimin e dhimbjeve të kokës, migrenës dhe simptomave të lidhura me stresin. Duke ngritur enët e gjakut të ngushtë në tru, çaji i mentes promovon relaksimin dhe zvogëlon ashpërsinë e dhimbjeve të kokës. Është gjithashtu efektiv kundër dhimbjeve të kokës të shkaktuar nga një dietë e dobët. Jo vetëm çaji i gjetheve të mentes, por edhe aroma e vajit të mentes ndihmon në sigurimin e lagështisë nga dhimbjet e kokës. Të dyja, ashtu si çaji i mentes dhe vetë mentja, janë përdorur si agjente antiseptik në mjekësinë tradicionale. Natyra qetësuese dhe antiseptike e mentes ju ndihmon të merrni frymën lehtësisht dhe rrjedhimisht largon stresin mendor. Çaji i mentes mund të zvogëlojë presionin e gjakut dhe temperaturën e trupit, duke ju lejuar të lëshoni dhe të relaksoni më mirë dhe të largoni stresin tuaj. Kjo është pjesë arsye pse vaji i mentes është popullor dhe aromaterapike është efektive më shumë se çaji i mentes. Çaji i mentes mund të lehtësojë ndjesitë të ngacmuese që u bën të ndjeni dëshirën për kollitje. Si pas një studimi, uluntimet e deri tanishme në SBA dalë në përfundim se çaji i mentes mund të ndihmojë në zbutjen e traktit të frymëmarrjes dhe trajtimin e sinusit. Duke relaksuar muskujt e fytit dhe të gjoksit, mund të eliminoni simptomat e të ftohtit dhe gripit. Çaji i mentes gjithashtu mund të ndihmojë në humbjen e peshës. Çaji i mentes përshpejton dhe ndihmon në humbjen e peshës, si pas një studimi të kryer në SBA. Mentja është ndërbarnat që përmirëson tretjen dhe përgatitet në formula të lehta për humbjen e peshës. Uluntime sugjerojnë se aroma e çajit të mentes mund të ndihmojë të kontrolloni oreksin tuaj, kështu që ju mund të zvogëloni ngrënien e tepërt dhe më pas të parandaloni shëndoshjen. Është gjithashtu një mënyrë e mirë për të shkarkuar kalorit. Studimet kërkimore sugjerojnë se çaji i mentes është përdorur për të përmirësuar gjumin. Është pa kafeinë, kështu që njerëzit që vuajnë nga modelet e ndjeshme të gjumit pëlqejnë të pinë këtë çaj relaksues para gjumit. Një filxhan i çajit të mentes para shtrimit gjithashtu mund të ndihmojë në pagjumsi, promovon gjumin e shëndetshëm dhe gjithashtu vepron si një relaksues i muskujve. Çaji i mentes mund të ndihmojë në zvogëlimin e dhimbjeve të ngërçeve, fryrjeve dhe monstretjes. Ky çaj gjithashtu stimulon rrjedhjen biliare për të rritur normën dhe efikasitetin e tretjes dhe për të promovuar lëvizjen e shëndetshme të zorrve. Mëtej, një studim mbi mjetet juridike bimore doli në përfundimin se ushqimi është shumë i rëndësishëm që mund të zvogëlojë inflamacionin e stomakut. Sipas një studimi të vitit 2014, aroma e fortë, mentoli dhe cilësia antibakteriale gjetheve të çajit organik mund të ndihmojnë për të përmirësuar erën e keqe të gojës. Elementet antibakterial vrasin mikrobet që mund të çojnë halitoz,
ndërsa mentoli te çaj i mentes, te i kalon erën e keqe dhe le frymën tuaj të freskët dhe të pastër. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.